Personi i tretë i konfirmuar me koronavirus në Kosovë është një familjar i pacientit 77 vjeçar nga Stubla e Vitis, i cili u diagnostikua dje me këtë virus pasi që kishte ardhur nga Italia. Me keqardhje, po më duhet të njoftoj edhe për një rast të ri të rezultuar pozitiv me koronavirus dhe bëhet fjalë për një prej të afërme të pacientit nga Stubla, nga Vitia, që u diagnostifikua dje me COVID-19. Të gjithë personave të cilët janë gjurmuar, si në rastin e Vitis, ashtu edhe në rastin e Klinës, janë gjurmuar. Të gjithë personat që kanë qenë në kontakt të afërt, janë testuar dhe njëri nga ta persona mërëm ka dalur pozitiv. Disa persona tjerë kanë dalë negativ. Disa persona tjerë janë në proces të punës. Të dashur qytetar, ju lutem që të zbatoni me përpikri të gjitha rekomandimet të që dalin nga institucionet tona për të mbrojtur shëndetin tuaj. Duke folur për rastet e testuara, drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, Naser Ramadani, kërkoi nga qytetarët që të mos shkojnë në klinikën infektive pa pasur arsye të qëndrueshme. Instituti Kombëtar dje në total ka testuar 45 raste dhe e dini se gjatë pas ditës 2 kanë rezultuar pozitiv, dhe vonë mas mesnatës një tjetër që është pra përcjellës i rastit të Stubës. Në këtë mënyrë, Instituti Kombëtar ka rrumbullaksuar gjerë më tani 120 raste të testuara, prej të cilave në total tashmë i kemi 3 raste pozitive. Qytetarët të kenë kujdes mos të vinë të paraqiten në klinikën infektive nëse nuk kanë shenja të dyshimta në koronavirus, tashmë të shpërndara dhe po thuaj se e tërë populata është e vetëdijshme. Temperaturë mbi 38 gradë Celsius, kollitje të thatë, dhëmbje fyti dhe vështërsi në frymarrje nuk duhet të paraqiten pa këto shenja në klinikën infektive. Epidemiologu Isuf Dedusha i vlerësoi se shumica dërmuese pacientëve e kalojnë këtë sëmundje pa vështërsi të theksuar. O bën një analizë, 80% pacientëve të kalojnë sëmundjen këmbë. Kushtimisht, në Itali, deri dje, të gjithë personat e vdekur janë të moshës prej 31 vjeçar. Personat e cilët janë të moshuar mbi 65 vjet me smundje kronike të moshkrive, zemrës, pas sinzutit cerebral, me diabet, me smundje të veshkave, pra ta du të pasi kujdesi veçanë, nivel familje. Sa i përket furnizimit me materiale mbrojtëse, Ministri Vitia pohoi se kanë mbetur rezervat e fundit. Ne në procedurën që e kemi zhvilluar rreth 1 javë ose 10 ditë më herët, kemi siguruar material me vlerë rreth 100.000 euro, ku jemi në rezervat e fundit të këtij materialit dhe sot në takimin që e kishëm nga ora 10 me komitetin, kemi udhëzuar që gjitha këto rezerva të shpërndahen në komunën e Klinës dhe në komunën e Vitis. Për ndryshe, është në procedura tjetër nga 400.000 euro, e cila është dhënë me urgjencë nga Qeveria e Kosovës, Ministrisë së Shëndetësisë, dhe presim që deri të martën, eventualisht të mërkurën, kjo procedurë të mbaroj dhe do të ulte ndjeshëm kërkesat edhe do t'i shtonte nevojat të cilat i kanë edhe personeli shëndetësor edhe policia. Të gjithë qytetarët që dyshojnë se kanë simptoma të koronavirusit mund të telefonojnë në numrin emergjent 038 280 800 për të marrë rekomandimet e nevojshme nga ekipet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik.